ворона за сысом байнам покачана пегняне павая. Сычишан джом. Я не жором, бря. Помен дола фактикиш целас. Кто кав, но кем бай, маца ты спи. Эле, лагарита ташон, ам хюрия маца, чем марам пьяда тэ буфес. Në moment ngrihem rrath prap zhurma po, ata ishin rrën terës, kam terën brapa shpisit të dalë guzhinës. Edhe... Ije, thyin gjamin dhe ka qenë qerëci branda që ka qenë derë mbyllë. Edhe hyin në moment që dalë nga dhome gjumi, pa më rritë të dera. Ata erë me një elektrik qës metrë, me armë tre veta u fotën branda, rrjesh njeri me tjerë. Me armë? Me armë. Direkt am lek, s'kam lek, dhe shumë, në bëditën me qyrë automatiku direkte. Pastaj, më vonë poshtë të tre, po të bjerë lek, s'kam lek, dhe shumë, po të bjerë. Kam qëlluar mbi 50 herë në kokë me qyrë të pistolet. Po ti qëllove? Jo, vetëm, si që të një të ma mbyllin gojen me ato skoq, me i fjallë. Tonë një linë edhe kam dhe tuar, unë është si që isha pasaj lerë në gjakë. Me i fjallë përleshur, shtrirë atje, bjerë bërtit, forësit kjone në një nga ta. Kërkove ndimë? Kosh? Ndimë, ndimë, kërkove? Po, unë përtisja forësit kjone të kur se vla në kam një 8 metra, po... A i kise qenë punë, unë e dje ishe ku shvijen. Edhe... E këthyve në shvijen për mbjus me i fjallë, dalin ikin. Mas një 4 minutash, atë kravatin dobi se që kështë ma këthujen lanë posh kravatin. Si duket, ju e interesante që mos të ngri eshe. Zvarë, zvarë me kërë lëviza aty. Së orientojshë ato që dritat në i qenë fik. Dhe këj problemi dritave tek ne... Se ti ishe i vetë në shpi? Vetër. Se t'ja lene nusën kësha njësën su e vite vajse. Pase, u qo veti pasaj e sa? Qoa me fjallë, me zi sa orientova, duke prek murin, se ishte pa drita, pa ndryqim. Dhe kap grillën e qoj lartë, me zisa kam hapat e të dritarës, dole nga dritarja, kam murin rrëthus të shpis, dalë kjidhen për tek vlaj, veda tjetë rokas, prokas, zdil të njeri, se unë thash mos ishe vlaj, dhe ishe gjenë pun, se ti o ishe pun. Aty pasaj ika, dalë të porta e këty vlaj, kaloj të vlaj tjetër atje vete, i prokas derës, dhe më pata vojtë pak nga veshka, pa e hafa o veshka, dhe jo, ta shumë që gosim nga në berë dhe një shumë. A ty pas ta i thash merë policinë se telefonin ti kje kisha së dje se ku e këshin hedhë. Orë policinë, edhe policinë në fjallë, që më shakirë vonë të në ambulansë. Sa persona ishim? Tre. Te matose me automatikë dhe me pistolet? Me pistolet dhe me automatikë. Me maska, me fjallë, si që i mbanë policia, një për vetëm syri. Ja, të maskuar. Dishëm se ishë nga fshatje të me? Po, ku si një, ndër shi. Nuk e di se si. Që nga theri nuk e dadove? Jo, nuk e dadove. Vetëm leke, bende kështu, s'kishtë nëjë teks, për shumë, jetë ishte jashtë rrëthit, për shumë. Po, nuk e di se ashtë dhe. Si duke një zonë, një mirë? Këtu më këlloj njerë më la pandije një minutë e gjusë, nuk ngrijesh ato. Po, po, me kontakt më qëlloni, me kontakt e pistoleta, me këto, pa më grusht të ashtjena. Gjithmonë kërkoni prashtë dhe prashtë? Po.